Muaj gusht parashikon pikun e qarkullimit të mjeteve si dhe të trafikut në akset rrugore në zona turistike, nda janë kërkuar përforcime nga drejtoritë vendore për të menaxhuar situatën. Për rrugoren, problematik janë shkelësit e qarkullimit. Të dhënat e siguruara nga Vision Plus për 6 mujorin e partë të këti viti, tregojnë se janë vendosur më shumë se 355.000 gjoba në të gjithë vëndin, gjoba që kapi një vlerë afro 1.2 miliard lek. Ka detajuar plan e masave, ka bërë një planizim ndryshe duke parë gjitha akset rrugore me ngarkesë të shtuar, duke caktuar duke komanduar shërbime të drejtorive vendore në funksion të gjithë zonave turistike, duke llogaritur Saranën, Vlorën, Lezhën, Shkodrën, gjitha zona turistike kanë shërbime të komanduara për gjithë sezonit turistik deri në 15 shtator për menaxhimin e trafikut. Nga janari deri në qershor ka ndodhur 581 aksidente, ose 94 më pak se një vit më parë. 89 qytetar kanë humbur jetën, ose 16 më pak se viti 2021, ndërkohë policia ka shënuar edhe akset më problematike në këtë sezon turistik. Ka numër aksidentesh të ulur, ka numër ngjarjes të ulura në krahasim me periudhën e vitit kaluar dhe të sezonit turistik, siç kemi përcaktuar njëllat e zeza, kemi përcaktuar dhe orare të pikut si në drejtim të veriut, në komplet segment rrugor, ure Gjolës, Fushkruj, Laç dhe në drejtim të Lezhë, Shëngjinit edhe Velipojës, dhe pa tjetër dhe në drejtim të Durrësit dhe gjithë jugut, në lidhje me Vlorën dhe me Saranën, për menaxhimin e trafikut. Rrugët e reja që janë hapur këtë vit sipas autoriteteve kanë sjellë lehtësire në pjesën e trafikut. Ka një rritje të numrit të mjeteve të ardhura me targa tuaj edhe gjithë shqiptarëve që janë rezident, po dhe shtetat e tuaj që vinë për pushime. Me hapjen e dy segmenteve të reja të bypassit Vlorës, lumit Vlorës, drejtim Qeparoj dhe pjesës së tunelit Skërficës, domethënë nga ura Kardiqit në shkuen Sarand, ka lësuar së tepër me trafikun. Ndërkohë nga janari deri në qershor, policia ka bllokuar 8121 leje drejtimi.